Si shkoj provimi. Nice. Shumë mirë. Me që kishin provim anglisht e, domethënë. Pati ndonjë vështirësi? Është subjektive, domethënë personalisht jo. Cili është provimi që t'jep më tepër emocione? Emocione tasni, kam stres më shumë te matematika. Me të drejtën, duke ditur se shumicën e kohës e kemi kaluar në pandemi dhe online, kisha një përshtypje që mund të ishte pak më i lehtë, pra i kaloj pak përshtypjet e mia ishte pak më i vështirë se çunë mendova. Çfarë pyetje kishte? Provimi kishte 60 pikë. Pyetje 60 pyetje. Patë ndonjë mundësi komunikimi? Mundësi komunikimi, domethënë brenda mundësive, pra pa e të kaluar patëm për konsultim të pyetje, po jo që u abuzua sepse për rregullsi me të drejtën ishte shumë i rregullt provimi, vetëm pak më vështirë se çfarë. Mirë shkoi. Patë një nivel vështirësia apo jo, ishte shumë i thjeshtë. Domethënë nuk është se ishte shumë i vështirë, mund të bëjnë çfarë kishte mësuar. Edhe nuk është se kishte edhe shumë vështirësi, domethënë ose ishin pyetje të nënkuptuara, kuptoheshin. Edhe tekstet ishin të thjeshta.